I bindur se masa e arestit në shtëpi për ish për arsin e ti Sali Berisha nuk është fitore e socialistëve, kryeministri Edi Rama tha se pa u gjykuar 21 janari, drejtësia në Shqipëri nuk do të jetë tërësisht funksionale. Kur nuk është fitore një partie, arestimi i dikujt të cilës do parti. Kur partit fitojnë zgjedhje për të çuar përpara vendin. Dhe partit nuk janë organizata luftarake që funksionojnë për të eliminuar kundështarët. Edhe pse në pranga janë vënë zyrtar të lartë të mazhorancës, shefi i qeverisë doli sërish në krah ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, për të cilin tha se nuk ka menaxhuar asnjë fond të Bashkimit Evropian dhe se po hetohet për shpërdorim detyre dhe jo korrupsion. Ilir Beqa në sekondën që u vu në një akuzë, iku nga detyra. Akuza është shpërdorim detyre. Jo korupcion. Zhurma e bërë për në thonjza zhvatje fondesh të BE-s është një gënjeshtër, sepse zyra nuk menaxhon fondet BE-s. Një hapas Rama e bëri dhe përsa i përket çështjes Beleri, për të cilën tha se do të pritet vendimi i formës së prerjes i qytetit, edhe pse pak ditë më parë kishte hedhur idenë një administratori shtetëror. Nuk kemi ne asnjë ngutë për këtë, duhet presim vendimin e formës prerë, dhe pastaj do të shikojmë për të kuptuar eksaktësisht se si do operojmë në kuptimin e atij vendimi. Rama paralajmëroi dhe një ligj të ri për sulmet kibernetike, i diktuar dhe nga paralizimi i disa institucioneve shtetërore. Të gjitha institucionet, përfshirë dhe gjykatat, që janë komplet jashtë çdo lloj orbite, do të futen në një umbrellë që quhet soku kombëtar. Dhe soku kombëtar është garancia kryesore për të mbrojtur nga sulmet kibernetike. Në konferencën e fundvitit me gazetarët, Rama bëri dhe një bilanc të punës së qeverisë për gjatë 2023-shit, duke u ndalur specifikisht tek rritja ekonomike dhe investimet e huaja në vendin tonë.